pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, amigo? ¿Qué pasa, amiga? ¿Qué pasa? ¡Ay, del Tibeto se me cilindra! ¿Qué pasa, amigo? ¿Qué pasa, amiga? ¡Tavieri, Tavieri, Luis Figo! ¿Qué pasa, amigo? ¿Qué pasa, amiga? ¡Calmi el maigo, el padrino! ¿Qué pasa, amigo? ¿Qué pasa, amiga? ¡Memo, cuy te espiro! ¡Cuy te espiro! ¡Yom tu bober, chef, tam! ¡Se sovide! Jam tu prunju s'ku, s'jam tu bo ide. Veç kur t'ja nisi me bo, ju lene dine. Kom ju lom pa buk, pej asoj dite. Jam tu dhom, s'jam tu mor, pej muzike. Edhe jetoj jetën mat mirë se këtyne. Via pive, maj miri pitribe. Is pa bo ile, s'koj nga mbushime, të rëna na ile. Ma pa përgjime, ma pa shesime, sa ma lak t'ile. What you want, ka zëm gjabë dëm, ka zëm gjabë dëm. Kontra bon, pare qënt, eh. Pi qëntës mbok, koga shkrijet nishin e 40 grad. Me këtë pun me dhe t'i plat. E kem njërin veç të tirin. Vjeta që t'na don ku fili. E kem njërin veç të tirin. Vjeta që t'na don ku fili. Do me t'kri pun veç bëma një zile. Bëma një zile. Dojt janë kërëm du mi këna shti njëse. I këna shti njëse. Nështu ju në bëshmime, ta për klikime. Borde e shile, pikus rëmlije. A besme, a nive, shtive. Koha po eq, koha s'po nolet. Njëjtën ko, po eci në dhe borët. Na vim ti në shpe, mshelje tritorët. E t'gjën ti, që që në ali lofët. A din që farre si kore i di. Njerës që si prej ka shteti. A din që farë lidje ki me zleti. Një, dyër, a mojë është rejti. Selam aleikum. Lëtë përë e këpikun. Dojtë bagan po follow. Qëta po mjekun. Ata mu, unë e legun. Si e vra qenë që të ajkesh shmekun. Si për shmekun, jem ropa të shekun. Ma vire si më tjekun. Se presim dregun. Me fillën për shekun. What you want, ka zëm gjabë dëm. Ka zëm gjabë dëm. Kontra bon, pare qënt. Pi qënt të zmbok. Koga shkrijet nishin e 40 grad. Me këtë pun me dhe t'i plat. E kem njëri veç të tirin. Vjeta që t'na ton ku fili. E kem njëri veç të tirin. Vjeta që t'na ton ku fili. E kem njëri veç të tirin. Vjeta që t'na ton ku fili. E kem njëri veç të tirin. Vjeta që t'na ton ku fili.